të COVID, sigurisht, jo vetëm tek shifrat e për atyre cilët kanë humbur jetën, fatalitetet, vetëm një ditë më parë tek numri të prekurve, por do të përpiqemi nëpërmjet kolegës Doris Hakut të mësojmë diçka për shumë përsa i përket edhe fëmijëve. Kemi ngritur që në orët e para të ditës së djeshme si problem sipas informacioneve që ne kemi patur se ka një numër të lartë të fëmijëve të cilët rezultojnë pra të prekur me COVID, madje kanë nga ata të cilët janë edhe në spitale. Të gjitha këto informacione dhe me shifra i ka kolega Doris Hallaku. Doris, të përshëndes. Të përshëndes, Arida. Situata e COVID-19 në vendin ton ka vijuar duke u përshkallëzuar gjatë muajve të fundit, ku përshojmë edhe shifra në rritje, jo vetëm në moshat më dha tashmë, por edhe tek moshat e reja. Kjo sigurisht pra ka ndikuar edhe që në prekjen e fëmijëve, pra deri tek moshat pediatrike. Mund të themi që aktualisht në pavionin COVID, pra në pediatri, që ndodhen në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ndodhen 8 fëmijë të shtruar të prekur pra nga ky virus. Ndërkohë, dy prej tyre janë në terapi intensive, por asnjë prej këtyre dy fëmijëve nuk është i intubuar. Ndërkohë, nga fillimi i pandemisë, pra nga muaji mars deri më tani, kemi rreth 2000 fëmijë të cilët janë prekur nga ky virus, ku pjesa më e madhe kanë kaluar në kushtet e shtëpisë, ndoshta duke marrë një infektim edhe nga prindrit, të cilët grup mosha më të mëdha, lëvizjet, përgjithshmëria kanë bërë që të infektohen dhe më pas e kanë transmetuar edhe tek fëmijët e tyre, por kanë qenë rastet që janë kaluar lehtësisht nën kujdesin e mjekëve nga shtëpia. Ndërkohë sigurisht ne kemi pasur edhe raste të cilët janë shtruar në spital, ndaj kemi edhe një pavion të posaçëm, pavion COVID në pediatri, ku shtrohen pra fëmijët të cilët preken nga ky virus. Përgjat muajve që kanë kaluar gjithmonë ka qenë një shifër rreth 8 fëmijë të cilët janë të shtruar, ndoshta edhe diçka më pak në pikërisht në këtë pavion, por aktualisht ndodhen sërish 8 fëmijë të cilët janë të shtruar. Ne në vendin ton deri më tani fatkeqësisht kemi pasur vetëm një vdekje ku ka qenë një fëmijë pra shumë pak muajshë dhe ka ndërruar jetë edhe për shkak të komplikacioneve të krijuara nga COVID, por sigurisht një fëmijë që ka pasur dhe problematika të tjera që në lidhje. Ky ka qenë rasti i vetëm pra që është shënuar në vendin ton me një humbje jete. Ndërkohë vijojnë infektimet, por është parë që nga muaji janar është rritur numri i të infektuarve edhe tek moshat e vogla fare, pra tek fëmijët. Ndërkohë më duhet të përmend që nga këto 8 fëmijë të cilët janë të shtruar aktualisht me COVID-19 janë mosha nga 2-3 muajshe deri në 12 vjeç. Pra kemi një prekje nga të gjitha grup moshat që bëjnë pjesë në moshën pediatrike dhe që ndiqen nga mjek pediatër. Kjo është situata të paktën siç paraqitet në spitalin e pediatrisë dhe në pavionin infektiv, ku sigurisht fëmijët ndiqen nga mjekët e përcaktuar, është një repart i izoluar. Sigurisht kur bëjmë fjalë për infektimet në moshat që mund të quhen bebe, pra nga 2-3 muajshe, ka ndodhur infektime të cilat e kanë marrë edhe nga nëna, pra një nënë e infektuar mund ta ketë transmetuar tek fëmia për të cilën kujdeset, pasi e dim një grup moshë e tillë, pra një bebe e vogël, sigurisht që lidhjen me nënën e ka shumë të fortë, kujdesi një nënës ndaj fëmijës është gjatë kohës dhe infektimi bëhet më i lehtë për t'u kaluar, pra sigurisht është një grup moshë e tillë. Ne kemi pasur raste që kur kemi bebe pra të shtruara, këto grup mosha në spitalin e pediatrisë, pavionin infektiv, ka qëndruar edhe nëna, pra mund të ketë ka pasur raste që edhe nëna vet ka qenë infektuar dhe ka qëndruar pra për të qenë sa më afër bebes së infektuar. Sigurisht që tashmë kanë kaluar pra rreth disa muaj, jemi thuajse në një vit që kur pandemia ka mbërritur në Shqipëri dhe siç e përmenda edhe më herët janë rreth 2000 fëmijë të cilët janë infektuar. Për muaj janar ka qenë ai që ka rritur edhe më tepër infektime tek moshat e reja, ku duket se rreth 700 fëmijë të infektuar janë shënuar vetëm gjatë muajit janar, dhjetor janar. E kuptoj. Ndërkohë ka raste të veçanta, të paktën që fëmijët që po trajtohen pranë pavion të ketë prekje të gjitha organeve. Atëherë janë për çdo fëmijë pra një rastet janë të ndryshme duke pasur parasysh dhe imunitetin tek ta fëmijë të vegjël, por duke pasur parasysh sigurisht e faktin që këta fëmijë mund të kenë ndoshta edhe ndonjë problematik të lindur, nuk po flasim për rastet konkrete, por sigurisht ka edhe fëmijë të cilët janë të shëndetshëm, por virusi ka shkaktuar pra këtë lloj komplikacionesh dhe ka bërë të mundur që të shtrohen në spital. Por sigurisht në kujdesin e mjekëve le të shpresojmë që edhe këta fëmijë do të arrijnë ta kalojnë sa
më lehtë këtë virus që i ka prekur dhe më pas të rikthehen në shtëpitë e tyre pranë familjarëve. Ndërkohë në vendin tonë kemi pasur edhe raste të fëmijësh të cilët kanë qenë të intubuar, por fatmirësisht kanë arritur të dalin. Pra kanë qenë 3 fëmijë të cilët janë intubuar dhe kanë dalë nga intubimi, pra kanë kaluar virusin dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Pra duke se në këto grup mosha më të vogla, ndoshta edhe faza e intubimit është më lehtë për të dalë, ndryshe nga të rriturit apo të moshuarit, kur hyn në intubim e kanë ndoshta më të vështirë dhe janë shumë të rralla raste në vendin tonë ku të intubuarit pra kanë dalë nga ky proces dhe janë përmirësuar.